Një rjet kriminale shërus ka nkryer pjedjen më të madhe të kredencialeve të bërë ndonjëherë në internet. Plot 1.2 miliard fjalë kalime dhe mbi 500 milion adrese të postës elektronike. The New York Times raporton se kompania e specializuar për zbulimin e shkelive, Hold Security, e ka zbuluar këtë duke e cilësuar si vjedhjen më të madhe të të dhënave të njohur deri më sot. Hold Security thotë se shumë nga fashet e sulmuara, në mesin e të cilave ka dhe kompani të mëdha ndërkombëtare, janë ende të pasigurta dhe me shumë gjasa mund të sulmohen sërish. Kjo kompani ka thënë se të dhënat janë marrë nga mbi 400 mijë faqe të internetit dhe për arsye ligjore nuk mund të identifikojë faqet e sulmuara nga hakerat rus. Firma amerikane ka shtuar se hakerat po përdorin informacionet e vjedhura për të dërguar mesazhe të panumërta nëpër rrjetet sociale, email faqe të ndryshme interneti me qëllim vjedhjen e identitetit për të mbledhur pagat për punën që bëjnë.